Fillojmë me njërë me zhvillimet ekonomike të ditës. Banka e Shqipërisë ka vendosur që të rrisë sot normën e interesit me 0.5%, me 0.5 pik në fakt, duke çuar atë në nivelin e 1%-shit. Lëvizja e sot me shënon rritjen e partë normës e interesit në ekonomi që nga marsi viti 2011. Për këtë do të diskutoj me zotin Eral Themeli, është drejtori i politikave monetare në Bankën e Shqipërisë. Do ta kem në lidhje të drejtë për drejtë me Skype. E kam zoti Themeli, përshëndetje. Mirë se erdhen sot në Euronews. Dhe në studio do të kem Igli Tolën, që është pedagog, ekspert ekonomie njëkohësisht, dhe të mundohemi ta thjeshtojmë pak këtë argument thelbësisht teknik për teleshikuesin edhe për çfarë duhet ketë parasysh konsumatori shqiptar në lidhje me krizën me të cilën po përballet ekonomia në vendin tonë. Zoti Themeli, e nisim bashk? Patjetër, ju falenderoj Jonida për të tepër. Si mbritëm në vendimin për të rritur normën bazë të interesit? Me 0.5 pik përqindje, duke çuar atë sot në nivelin e 1%-shit. Besoj për studiosit e ekonomisë dhe për tregjet financiare nuk duhet jetë surpriz vendimi i Bankës së Shqipërisë për të rritur normën bazë të interesit. Në fakt që në komunikimet e mëparshme ne kishim sinjalizuar shqetësimin ton për faktin që rritja e inflacionit ishte për te objektivit ton dhe potenton të zgjati në kode të bëjë më e qëndrushme. Si arritëm në këtë pik, besoj është e qartë për një pjesë të shikuzve, jemi në pranit të një goditje të fort të çmimeve në tregjet ndërkombëtare, e cila fillimisht originoi në fund të vitit 2021 dhe u përshpejtua shumë në pranit të sulmit të armatosur të Rusis ndaj Ukrainës. Për ta ilustruar me disa shifra për publikun e gjerë, më lejoni të them që në tregjet ndërkombëtare çmimi i naftës shënon një rritje vjetore prej 50%, çmimi i energjisë elektrike ka një rritje pothuajse 5 fish në raport me të njëjtën periudhë vitit kaluar, indeksi i çmimeve të ushqimeve është rritur me 34%, indeksi i dritrave i çmimit të dritrave është rritur me 50% dhe indeksi i metaleve është rritur me gati 20%. Pra është e qartë që kemi një ambient inflacionist në bot, i cili do të kishtë dhe po fillon të japë efektet e ti edhe në Shqipëri. Në këto rrethana, Banka e Shqipërisë duke tentuar të jetë një institucion larg pamës dhe të respektojë objektivin e saj të stabilitetit të çmimeve, gjykoj të nevojshme të rishikoj qëndrimin e politikës monetare dhe të aplikoj një rritje të normës bazë interesit, duke çuar atë nga niveli 0.5% në nivelin 1%. Dëgjo, dua të mbetem pak këtu, që t'i thjeshtojmë gjërat hap pas hapi. A është një vendimarrje në kohën e dur, duhet ishte bërë përpara, ose nëse do t'ishte bërë pak përpara, çfarë do të fitonim e çfarë do të humbisnim në terma ekonomik, dhe nëse mund t'ishte shtyrë pak në kohë, çfarë pasoja o çfarë situate do të kishte? Mendoj që vendimarrja është në kohën e duhur. Nëse mund të ishte bërë më përpara, kuptohet që jemi në kushtet e një pasigurie të madhe për të interpretuar situatën aktuale dhe aq më tepër për të bërë projeksione për të ardhmen. Ndodhitë e dy muajve të fundit, sidomos pas sulmit konfliktit ushtarak në Ukrainë, kanë prodhuar një realitet të ri. Tashmë është e qartë që presionet inflacioniste do të jenë relativisht të forta dhe të qëndrueshme në kohë. Pra ndërkohë që komunikimi jon i mëparshëm ka qenë që goditja mbi çmimet do të kufizoj vetëm në 6 mujorin e parë të vitit 2022 dhe mëtej do të shuhej gradualisht. Tashmë, konforme dhe gjithë projeksioneve ndërkombëtare, duket që këto nivele të larta çmimesh do të predominojnë për gjithë vitin 2022. Mendoj që lëvizja jon është në kohën dhe në masën e duhur, për arsye se sepse vendos një ekuilibër të drejtë midis objektivit ton primar, gjithmonë që është stabiliteti i çmimeve, i nënkuptuar si një nivel inflacioni prej 3%, nga njëra anë, por nga ana tjetër edhe për të siguruar një dozë stimuli monetar për ekonominë, për të vijuar procesin e rimëkëmbjes dhe për të mbështetur kërkesën agregate. Më lejoni të theksoj një fakt që edhe pas arritje, edhe në nivelin 1%, që është aktualisht norma bazë e interesit, politika monetare e Bankës Shqipërisë mbetet stimuluese. Në fakt, ne kemi një nga normat më të ulta të interesit për gjithë rajonin e Evropës lindore, qendrore dhe vendet të ngjashme dhe të krahasueshme me ne, që pasqyron nga njëra anë një stabilitet që ne kemi pasur monetar në kurs këmbimi në tregje financiare, por nga ana tjetër edhe kujdesin që Banka e Shqipërisë ka ushtruar
për të mos imponuar kostot të pa justifikuara, të pa nevojshme shtesë në ekonomi dhe për të nxitur rimëkëmbjen ekonomike. E kuptoj, ka pasur disa detaje në vendimet që ka marrë sot Banka e Shqipërisë, që ka bërë me dije guvernatori i bankës. Unë dua t'i referohem disa prej këtyre detajeve, të kemi mundësi edhe t'i sqarojmë bashkë, sigurisht edhe më pas me zotin Tola në studio për t'i thjeshtuar pak për veshin e publikut. Ta kthejmë nga gjuhë teknike në gjuhë praktike, çdo thot për ta, që të kenë mundësi ta kuptojnë të gjithë si do të ndikohen nga këto vendime, po dua të mbetem pak tek disa detaje të tjera të vendimeve të sotme. Këshilli mbikëqyrës ka vendosur gjithashtu që të ris edhe rritjen e normës interesit kredis një ditore nga 0.9% në 1.9%, ndërsa ka mbajtur të pandryshuar normën e interesit të depozitave një ditore në 0.1%. Çdo të thotë kjo, zoti Themeli? Jonida, këto janë lëvizje teknike të Bankës së Shqipërisë. Nuk duhet lexuar qëndrimi i politikës monetare te këto dy instrumenta që u cituat, norma e interesit të depozitës një ditore dhe norma e interesit të kredisë një ditore. Nuk kanë impakt material në kostën e paras në ekonomi. E kuptoj. Ajo që bëjnë këto dy instrumenta është që të kufizojnë luhatjet e normave të interesit në tregun ndërbankar. Pra që çmimi i paras në të gjithë bankat dhe në tregun ndërbankar të jetë relativisht i unifikuar dhe i qëndërzuar pranë 1%-it që sinjalizon dhe qëndrimin e politikës monetare të Bankës Shqipërisë. Ajo që ka rëndësi për publikun është prapë norma bazë. E kuptoj, po ndërkohë. Ajo që ka rëndësi për publikun. E kuptova këtë. Ndërkohë parashikimet afatmesme të Bankës së Shqipërisë thonë gjithashtu se ekonomia shqiptare do të vazhdojë të vuajë pasojat e goditjes. Çdo thotë kjo po ashtu dhe deri kur do të vazhdojmë të vuajmë pasojat e goditjes, deri kur ekonomia shqiptare do të jetë në ngërç apo në rrezik, le të themi, duke marr parasysh këto rrethana që kemi, se situata edhe mund të përkeqësohet në nivel ndërkombëtar me kalimin e kohës. Këtë se di askush. Atjetër. Pra, një supozim bazë që qëndron në themel të gjithë parashikimeve tona, po edhe të projeksioneve globale, është që konflikti në Ukrainë do të mbetet i kufizuar dhe nuk do të përfshinë në të vendet të tjera, apo aq më tepër që mund të ndruhemi një luftë të tretë botërore. Po gjithsesi, duke qëndruar brenda këtyre kornizave, projeksionet tona janë që çmimet dhe inflacionit do të vazhdoj të mbetet relativisht i lartë, duke nënkuptuar mbi nivelin 3%, ma dje në njoftimin e dieshëm për shtyp në shpallëm dhe një projekcion rreth nivelit 5.6%, 5-6%. Për 2022-shin. Për vitin 2022. Por përsa kohë, kjo është një goditje oferte, e cila nuk arrin të transmetohet në kostot dhe në pritjet e ekonomisë, atëre efekti saj do të mbetet kalimtar. Dhe pikërisht një nga arsyet që ne lëvizëm herët dhe në masën që ju e shpjeguat me politikën tonë monetare, është për të sinjalizuar gatishmërinë dhe vullnetin e Bankës Shqipërisë për të përdorur instrumentat që ka në dispozicion në mënyrë që inflacionit të kthehet brenda një horizonti kohor të arsyeshëm në targetin tonë prej 3%. Mendoj që ky është shërbimi më i mirë që ne i bëjmë ekonomisë shqiptare, pasi ruajtja e stabilitetit monetar, pra ruajtja e vlerës të monedës dhe ruajtja e stabilitetit financiar, që nënkupton shmangjen e episodeve të kredive të këqija apo të nënçmimeve të forta të shpejta të kursit këmbimit, ruan ekuilibrat e vendit dhe është një element esencial që ne të kemi një rritje të qëndrueshme dhe afatgjatë. Në horizont afatmesëm dhe afatgjatë, pavarësisht kostove marginale, minimale që kjo mund të ketë në kredi dhe në kostat e shërbimit kredive të bizneseve, kjo është një lëvizje e duhur për ekonominë shqiptare. E kuptoj, ndërkohë projeksionet tuaja tregojnë se rritja ekonomike do të vazhdojë të mbetet në territor pozitiv, edhe në rast se goditja ekonomike do të rezultojë më e fortë se sa vlerësimet që kemi bërë aktualisht. Çfarë do të thotë kjo për ekonominë shqiptare? O çfarë na ka treguar kjo krizë e fundit për ekonominë shqiptare? Në fakt, ekonomia shqiptare pati një rimëkëmbje të shpejtë pas pandemisë, madje nuk do hezitoja të thoja që edhe na ka surprizuar në krahun pozitiv, jo vetëm Bankën e Shqipërisë, por edhe shumë projektues të tjerë, që janë detyruar të rishikojnë përsipër vlerësimet e tyre për resurinë ekonomike. Siç e kemi theksuar në komunikimet tona publike, duket që bazat e rritjes dhe të rimëkëmbjes kanë qenë relativisht solide. Ktu i referohem faktit që rritja ekonomike ka pasur
ose është ushqyer nga rritja e konsumit të familjeve nga një nivel relativisht i lartë investimesh, dhe ajo që është një element po aq pozitiv, është edhe fakti që eksportet ka qenë në një trajektorë rimëkëmbje. Pra, momenti që kjo krizë çmimesh në tregun ndërkombëtare po godet Shqipërinë, ka qenë relativisht i favorshëm në termat të fundamenteve dhe të elementeve që ushqejnë rritjen ekonomike në afat të mesëm dhe afat të lartë. Çfarë shpëtoi ekonominë shqiptare, domethënë çfarë bëri ekonominë shqiptare që të dilte përtej parashikimeve dhe edhe ju të surprizoheshit si specialist për mënyrën se si do të rimëkëmbej pas pandemisë, që të kuptojmë pak a shumë çfarë mund ta shpëtoi edhe në këtë krizë që jemi pas pandemisë. Po, kishte një koktej faktorësh, po unë doa të nënvizoj tre prej tyre. E para faktin që mbyllja ose regjimi i qarkullimit të kufizuar që aplikoi qeveria shqiptare kishte relativisht i kufizuar në kohë. Pra ne patëm një hapje të ekonomisë relativisht të shpejt, ose më të shpejt se vendet tona partnere. E dyta është fakti që ne patëm një stimul relativisht të konsiderueshëm monetar dhe fiskal gjatë vitit 2021 dhe gjysmës të partë, më falë, gjatë vitit 2020 dhe gjysmës të partë vitit 2021. Dhe treta që është esenciale dhe ishte dotoja çelësi i suksesit, ishte që ne nuk patëm turbulenca financiare. Pra gjatë gjithë pandemisë ne kemi patur një kurs këmbimi të qëndrushëm, kemi patur institucione bankare solide dhe kemi pasur një fluks kredie pozitiv në ekonomi. Sektori bankar në veçanti ka vazhduar të kreditojë ekonominë në ndryshim nga krizat e mëparshme ku mu përmend krizën financiare globale apo krizën e borxhit në eurozonë, cila ka qenë komplet ndryshe dhe ka qenë një element kyç i suksesit tonë në përballimin e pandemisë. Mendoj që këto element do të vazhdojnë të jenë prezent edhe në krizën aktuale. Pra, ne presim që sektori bankar të vazhdojë të kreditojë ekonominë. Në fakt, kredia ka qenë në një ritëm përshpejtues gjatë gjithë gjysmës së dytë të vitit 2021 dhe dy muajve të parë të vitit 2022. Ne presim që mos kemi duhatje të forta, pra të kemi një stabilitet relativ të kursit të këmbimit, nuk bëhet fjalë për lëvizje të nivelit një apo dy lek, në një krah apo në një tjetër, por në si ka mos kemi shpangje të forta nga nivelet aktuale, dhe ne presim po ashtu që bilancet e familjeve shqiptare dhe të bizneseve, ku nën kuptoj asetet financiare që ato kanë, nivelin e depozitave dhe gjendjen e likuiditetit, që mundsojnë atyre ta përballojnë këtë goditje. Absolutisht që goditja do të ndihet, goditja kuptohet që të kur fuqim derse të familjeve për produkte importit dhe rrjedhimisht do të kenë më pak para në dispozicion për të shpenzuar për produkte që prodhohen në Shqipëri. Pashtu është natyrshme që në fazat e saj fillestare biznesit të ketë një pasiguri mbi drejtimin që do marrë ekonomia apo trendet ekonomike, por mendoj që me kalimin e goditjes fillestare dhe me kalimin e kohës, me ndërgjegjësimin e bizneseve, familjeve dhe të tregjeve financiare, që kjo goditje nuk do të dëmtojë fundamentet e ekonomisë, do të rikthehemi një realitet, një ekuilibër të krahasueshëm me atë të para krizës. Nuk e di, nëse kemi probleme me Skype-in, nuk kemi probleme me Skype-in. Unë dua të të pyes, nëse rritja e çmimeve do të vazhdojë, dhe në fakt edhe banka parashikon që raporti i ndërmjetëm i politikës monetare ka konkluduar se ecuria e mëtejshme e çmimeve do të përcaktohet nga intensiteti dhe nga kozgjatja e konfliktit, të cilit i referohemi edhe për krizën në cilën jemi aktualisht. Po nëse çmimet do të vazhdojnë do të rriten, inflacioni do të vazhdojë do të rritet mbase mbi nivelin 5-6% që ka parashikuar Banka e Shqipërisë. Ka gjasa që në një kohë të shkurtër ne ta rishojmë përsëri normën e interesit? Absolutisht që ka gjasa, pra duhet kuptojmë që norma e interesit është një instrument i cili si mision të ti ka ruajtje në stabilitetit të çmimeve. Unë të shëroj të këtoj gjithë qytetarët shqiptarë, ose agendët ekonomik, të kuptojnë që detyra jonë është të mbajmë një nivel të tillë norme interesi që të mundsoj këtimin ose ruajt këtimin e inflacionit në objektiv, ose ruajtjen e tij pranë një niveli 3%. Pra në çdo moment që shohim një normë bazë interesi të shpallur nga Banka e Shqipërisë,
presupozohet që kjo është e mjaftueshme, e arsyeshme me informacionin që ne disponojmë tani. Në rast se ky informacion rezulton i pasakt, pra në rast se goditja do të jetë më e fortë krahasuar me vlerësimet tona, atëherë patjetër që ne do të na duhet të rishikojmë qëndrimin ton të politikës monetare. Por në çdo rast duhet kuptojmë që ruajtja e stabilitetit të çmimeve është shërbimi më i mirë që Banka e Shqipërisë mund t'i bëj ekonomisë në afatin e mesëm dhe të qatë. E kuptoj. Ndërkohë që vazhdoni që ndroni në linjë, në qoftë se do të kemi ndonjë pyetje t'ua drejtojmë, sepse unë dua të thjeshtoj pak dhe nuk dua t'ju vë ju në pozitën për thjeshtimin e gjithë këtyre termave për publikun. Do të më ndihmoj mbase më kollaj zoti Tola që kam në studio. Kur themi u rrit norma baze interesit me 0.5 pikë përqindje, nga 0.5 arriti në 1%. Çfarë do të thotë kjo për mua, për shembull? Do të më nuk e di, do të ketë më shumë vlerë paga ime, do të konsumoj më shumë. Okay. Si do të ndikoj tek çmimet, si do të ndikoj tek kredit, ku do të ndikoj drejt për drejt? Normalisht atë kjo si nisëm ose instrumenti i ndërveprimit të Bankës Qendrore në tregjet hapura, duke manovruar me normën bazë interesit, është kryesisht ose direkt një instrument i cili së pari prek normat interesit në treg. Pra duke u prekur norma interesit i cili është bënë si target për transakcionet që bëhen midis bankave të nivelit 2 dhe bankës qendrore, pra për depozitat që i ofron ajo bankave të nivelit 2 dhe kredive që i ofron atyre, normalisht në këtë mënyrë prek në mënyrë zinxhir themi edhe gjithë tregun ekonomik, pra edhe kredit, normat e kredive dhe depozitave të qytetarëve, biznesëve. Do të shtrejtohen kredit në lek? Do shkoj drejt kësaj ideje. Pra arsye pse Banka Qendrore ndërvepron me temi rritjen e normës bazë interesit është që të frenoj konsumin, pra kjo është një iniciativë ose një instrument i cili përdohet në momentin që ekonomia të kalon në tej nxehje, themi, pra po rritet më shpejt sa ritmi i saj i zakonshëm ose ai parashikimi dhe kjo synon që të shkojë drejt një frenimi të konsumit, investimeve dhe normalisht duke nxitur në anën tjetër edhe kursimet e individëve dhe të bizneset. Mund të ketë efekt të kundër frenimi i konsumit edhe i shpenzimeve? Absolutisht, mundësia që situata të dalë jashtë kontrollit është evidente, por për te i kësaj, në gjykimin tim, marja kësaj masë aktualisht nga Banka Qendrore, pavarësisht se mundësit për në veprim një relativisht kufizuar në këto kushte dhe po të shojmë edhe bankat homologe, pra dhe në Europë edhe në SBA, ku normat interesit ndjes, normat inflacionit përshkojnë në vlerat paparashikueshme, pra rekordet e 40 viteve të fundit, gati 6% në eurozonë dhe mbi 7% në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e bën si një ose bën si kjo bën si një veprim themi në përgjithë të kësaj këtyre masave që ndërmorën prej tyre. Por në gjykimin tim, aktualisht ekonomikisht unë nuk pres që kjo rritje e normës bazë interesit në 1% të japi efektet që pritet. Për dy arsye shumë thjeshta që besoj edhe përfaqësuesi i Bankës Qendrore bie dakord me ne. E para është sepse kjo që ne po shohim sot, pra kjo kriza e çmimeve, pra ky inflacioni përtej parashikimeve, tek ne vjen si pasojë e goditjes në krahun e ofertës. Pra ne nuk kemi goditje në krahun e kërkesës. Dhe normalisht veprimi me normën bazë interesit prek kërkesën agregate ose kërkesën konsumatore. Ndërkohë kjo që po shohim sot ne është goditje në krahun e ofertës. Pra kemi mos furnizim në tregje, kemi dhe furnizim me çmime të larta për te nuk e di në qofse na e konfirmon zoti Themeli këtë. Do të them është e vërtet që kemi një po themi krizë nga ana e ofertës më shumë se sa nga ana e kërkesës. Kemi ne mungesë produktesh në tregje, kur flasim për produkte kemi parasysh për gjithë ato produkte që ju janë rritur çmimet. Është vërtet që kjo është një goditje oferte, absolutisht ne e bëm të qartë edhe në komunikimin e politikës monetare që është një goditje e pastër oferte në momentin e saj fillestar. Por dëshiroj të sqaroj që përsëri referuar njoftimin për shtypje që ne shpallëm, në gjykimin ton kërkesa agregate në Shqipëri është e fortë. Ekonomia shqiptare në vlerësimet tona është afër ritmit të saj potencial të rritjes. Që do të thotë që në këto rrethana çdo goditje oferte rrezikon të jap impakt të transmetohet e fort dhe plot në çmime në Shqipëri, të bëhet pjesë e strukturës të kostove të ekonomisë shqiptare, qoftë në formën e kërkesave për paga më të larta, apo për kosto prodhimi që transmetohen më tej zinxhir në ekonomi. Dhe kjo do të krijonte një spirale negative e cila do të tentonte ta zgjasë inflacionin mbi objektiv
në horizonte të gjata, kohore dhe të dëmtonte stabilitetin financiar dhe monetar të vendit. Pra po, është goditje oferte, por në reagimin tonë si politikë monetare ne kemi mbajtur parasysh edhe stadin e kërkesës agregate. Dhe diçka, në qoftë se më lejon, më shpjegoj mora fjalë. Dëshiroj të theksoj përsëri atë që thash në fillim që edhe pas kësaj lëvizje norma bazë e interesit mbetet në një nivel shumë të ulët historik. Pra 1% është një nivel që ne praktikisht e kishim para goditjes së pandemisë, një periudhë që përsëri ekonomia ishte në një toja dobësi relative, pra kërkesa agregate po zi po rekuperoi dhe nuk bëhet fjalë që ne nëpërmjet kësaj lëvizje po shtrëngoj po tentojmë të mbysim konsumin dhe investimet në ekonomi, thjesht duam të sjellim ato në një nivel më të përshtatshëm me mundësinë e ekonomisë për të furnizuar mallrat dhe shërbimet. A u themi dot atyre që po na ndjekin nëse me këtë lëvizje të Bankës Shqipërisë për rritjen e normës bazë të interesit do të shtrejtohen kreditet e tyre dhe kjo do të jetë një gjë e mirë për ta? Shiko, çdo lëvizje e politikës monetare ka ndikimin e saj në tregjet financiare. Pra, siç e tha edhe pedagogu, në rast ne rezultojmë të suksesshëm me politikën tonë monetare, atëherë normalisht do të prisnim një rritje të normave të interesit të depozitave dhe po ashtu një rritje të normave të interesit të kredisë në masë relativisht proporcionale me lëvizjen tonë. Do me thënë, nëse ua themi thjesht qytetarve, nëse unë kam një kredi, besoj të referohemi kredive në lek më shumë se sa kredive në euro, apo jo, për derisa flasim për normën e interesit të lekut që është rritur me 1%. Kredia ime. Do marim edhe për referencë normat interesit ndërbankar, pra Libor, Euriborin, nëse për në lek është më e thjesht qytetarve. Për në lek do t'i referohemi këtyre normave të interesit të cilat sot janë rritur me 0.5%. Kredia ime në lek do t'jetë, si të them, 0.5% më e shtrenjtë nga nesër? Jo të mosdoshmërisht, kjo masë reflektive është e njëjtë, por do ketë një shtrëndim të normës interesit. Nga në vazhdim? Jo do mosdoshmërisht, po. Por normalisht historia provon që po, kjo politika jonë monetare ka efekt. Pra në rrasë ju kini një kredi me një interes 4%, mund të ndodhë që jo nesër kuptohet, por pas një periudhë kohe, norma interesit kredis tuaj të shkojë në 4.5%. Por, e theksoj gjithmonë me lëvizjet e politikës monetare, kemi një ka kredi marsish që kanë një kosto më të lartë për kredit e tyre, por kemi dhe një ka depozitusish dhe kursimtare që kanë përfitime në format e interesave më të larta ose këtimit më të lartë mbi kursimet e tyre. Është një balans që duhet ta pranojmë, vepron në gjithë tregjet financiare, por e theksoj gjithmonë, gjëja më e dëmshme për një ekonomi është një inflacion që del jashtë kontrollit. Okej, okay, zoti Dola ka disa pyetje, tani. Edhe un kam disa pyetje, po do t'i ndash pyetjet. Ato që bëj un janë pyetje pa background të spikatur ekonomik, ndërsa ato zoti Dola janë pyetje që janë të fushës. Duhet bëj ndryshim sepse përfaqësuesi i bankës po i faktin që do ketë edhe një benefit themi nga ana e krahuit depozituesve pra në sistemin bankar. Do të thënë ne do të kursejmë më shumë para nëpër banka po thua, sepse u rrit norma interesit edhe do stimulohemi. Është atraktive kjo gjë për qytetarët, duke qenë se jemi në kushtet e niveleve inflacioniste të larta. Dhe për këtë arsye zhvlerësimi i monedhës është ku e ku më i lartë se sa norma e ose përfitimi nga kompensimi nga norma depozitën. Për këtë arsye nuk besoj se kjo do sjellë në këtë krah një inkurajim të kursimeve të paktën nga ana e qytetarëve. Do e uroja këtë, po do jetë shumë e vështirë. Sa garanci kemi për këtë, zot Themeli? Që shqiptarët do t'i shtojnë interesat ato depozitat bankare? Mendoj që bankat do të përgjigjen dhe do të reagojnë ndaj politikës monetare të Bankës Shqipërisë, sepse kjo është ajo që ka ndodhur në vazhdimsi. Presë që normat e interesit të depozitave të reagojnë brenda një horizonti kohor jo më të gjatë se 3 mujor. Dhe kuptohet kjo nuk është thjesht një masë për të inkurajuar kursim shtesë, por është një masë edhe për të transferuar një pjesë të fuqisë blerëse drejt konsumatorit, drejt familjeve shqiptare në formën e thashë të kthimit më të lartë mbi depozitat e tyre. Nëse një depozit me afat në lek sot paguan tipikisht 0.4% afërsisht,
në qoftë se i referohemi depozitave 12 mujore, pasaj lëvizje një norm, një depozit 12 mujore në lek, do të paguaj diçka afër 0,9, 0,8, 0,9%, që ka një impact pa tjetër mbi fushim blerëse të familjeve shqiptare. Më falë. Se të mjaftush pa për jo, është tjetër diskutim. Po, më falë, dhe do me thënë mundohu të mirë kuptosh pak pyetjen, sepse janë pyetje që vinde nga publiku edhe që në një farë mënyre mendoj që kjo do të arëndoj më shumë bugjetin familjar të gjithse cilit. Kam parasysh ata që kanë kredi dhe që mund të reflektohet, po themi, kjo vendimarje Bankës së Shqipërisë në shtrejnëtimin e kredive të tyre. Jo domosdoshmërisht, thatë ju, po gjithsesi, njerëzit mendojnë që kredit në Shqipëri janë të shtrejnë, a me rritjen edhe me e normës së interesit dhe me shtrejnëtimin mëtej, duke si kur është një tjetër barë financiare për ekonomin familjare të gjithse cilit. Base përfaqësuesi bankës nuk mund të dapi këtë për shkak të agrit të institucionit që përfaqëson, por trendet dhe parashikimet globale sot janë që kjo situata e këtyre dekadave në nivel global flasim, që ishim në kushtet e inflacionit kontrolluar të moderuar, me rritje ekonomike, po shkon drejt barimit. Pra sot po hyjmë në një epokë të re, duke nisur që nga situata post-pandemike, sepse duhet të themi që ku nisi situata, pra ajo që ndodhi në pandemin ku u bë një emetim i jashtëzakonshëm fondesh në ekonominë globale mbi 4 trilion dollar si garanci, subvencione për të mbajtur konsumin të karikuar dhe duke vijuar tashmë me këtë situatën e përballjes ruso-ukrainase, do na themi do na çojnë në një botë, në një ekonomi që do kemi ritmi inflacioniste jo stacionare në rritje, por do jenë këto ritme të vazhdueshme në intervale kohore. Dhe kjo gjë do bëjë të shtrëngohen përveç se të gjithë mirat dhe shërbimet e përditshme edhe çdo produkt financiar, sikundër edhe rasti i kredive që do të thënë jemi në nivelin e shtrëngtimit të jetesës në të gjitha drejtive. Për sa kohë operojmë në një ekonomi të hapur globale, nuk kemi se si të përjashtohemi ose të vetë izolohemi ndaj këtyre. Edhe kjo është e kuptueshme. Zoti Themeli, ke diçka për të sqaruar për këtë? Pa tjetër, dua të sqaroj faktin që çdo ndikim që politika monetare ka në afatin e shkurtër, si që tha ju, ndoshta potencialisht në shtrëngtim të kostos të kredive për kredimarësit në lek, kompensohet, bile më shumë se kompensohet nga benefitet që ka në terma afat gjatë. Pra nëse do të ekzistonim në një botë ku Banka e Shqipërisë nuk do të rriste normën bazë interesit, atëre pasoja do të ishin një inflacion jo më 5-6%, por dukshëm më i lartë, do të ishte një kurs këmbimi potencialisht më i dobët, do ishin institucione financiare më të me bilance të përgjegjësuara dhe në analizë të fundit edhe kostot e kredis të bizneseve në afatin e gjatë do të ishin më të larta. Pra, kërkoj gjithmonë vëmendjen dhe mirëkuptimin në faktin që në rast se ne jemi të suksesshëm dhe shpresoj që do të jemi të kthejmë inflacionin në nivelin 3%, atëherë ekonomia do të normalizohet dhe tregu do të normalizohet. Të kuptoj. Çdo individ ose biznes që merr kredi duhet kuptoj edhe faktin që rëndësinë nuk ka norma e interesit që ai paguan sot apo për 3 muaj apo për 6 muaj. Rëndësi ka norma mesatare e interesit që ai do të paguajë gjatë gjithë jetës të kredis. Kam dhe një... Në qofë se ne kemi... Ky ishte sqarim shumë i rëndësishëm. Po, përveç se kësaj, nuk është... Ja ta mbaroj, Zoti Themeli, po. Po, më falë, Zoti Themeli, mund ta mbaroni, po. Po, në qofë se ne kemi një inflacion të qëndrushëm, stabil, rreth nivelit 3%, atëre dhe kosea do të ishte më e ulta e mundshme për gjithë jetën e kredis. Mos shikojmë 6 mujorin ose vitin 2022. Po do ta shohim në të gjithë jetë gjatësinë e kredis. Unë kam një pyetje tjetër. A do të ndikojë kjo rritja e normës bazë të interesit edhe në borxhin që qeveria shqiptare ka? Pa tjetër, normalisht, kosoja e shërbimit të borxhit të qeverisë shqiptare... Do të shtrejnëtohet edhe borxhi që kemi? Do të shtrejnëtohet edhe borxhi që kemi, por edhe njerë, duhet kuptojmë që nivellet e normës bazë interesit në 0,5% ishin nivellet norme interesit për ekonomi në krizë të thellë dhe për kërkes agregate të jetë të dobët. Do me thëmë borxhi publik, me këto terma për të cilat po flasim, do të rritet në sa përqind, ose sa do të shkoj borxhi publik duke marë parasysh që do të rritet? Nuk ka pse rritet borxhi publik, nuk besoj që qeveria të
jetë e... Jo, po them, interesat që ne do të paguajmë për ta shlyer këtë borxhë, se që të jemi të kuptushëm. Interesat që ne do të paguajmë për të shlyer këtë borxh, do të varen nga reagimi i tregut financiar. Po, për ta thjeshtuar diskutimin, normalisht do të jenë 0.5% më të shtrenjta. 0.5% më të shtrenjta, e qartë. Do të na duhet pastaj ta llogarisnim këtu sa e kemi kostin, sa e kishim, sa do të na shtohet, sa do të na shkojë vlera, por nuk ja vlen. Edhe besoj ka interes për publikun deri në këtë detaj. Zotit Themeli, për borxhin që kemi në tregun lokal, pasi ne dim që ai mbi 80% borxhi jon publik kryesisht financohet përmes financimeve tuaja, pra përmes emetimit të euroobligacioneve tregje ndërkombëtare dhe situata e tjera, normat interesit në këtë tregje janë rritur shumë përpara se këtu dhe në norma dhe në raporte shumë të mëdha. Prandaj kostoja mesatare mund gjykoj që duhet të jetë më e lartë se sa 0.5%. 0.5%. Zotë Themeli, duhet të jetë më e lartë se 0.5%, po të marrim parasysh këtë argument që solli zoti Tola, që në tregjet ndërkombëtare është rritur edhe më shumë dhe ne pjesën më të madhe të borxhit publik e kemi aty? Po dhe jo. Jo, sepse një pjesë relativisht e madhe e borxhit tonë në tregjet ndërkombëtare është me çmim fiks. Nëse i referohemi eurobondeve, këto kanë një kupon fiks që nuk preket nga lëvizjet e fundit. Gjithatë kemi edhe një pjesë borxhi në tregjet ndërkombëtare që është me interesa të indeksueshëm dhe këto kuptohet vuaj nga lëvizja e çmimeve dhe reagimi i politikave monetare të bankave qendrore respektive. Por megjithatë prap, është e qartë që realiteti që prodhoi pandemia me norma interesi praktikisht në nivelin zero, nuk është realiteti që çdo konsumator, biznes, apo edhe end publik, duhet të bëjë llogarit për një horizont 20-30 vjeçar, sepse ekonomia eventualisht do të rimë këmbët. Në qoftë se ne rimë këmbemi dhe kthehemi në normat, normale të inflacionit në 2023-in, në tremujorin e partë të 2023-it, si pas parashikimeve që ka bërë edhe Banka e Shqipërisë. Të gjitha këto shtrejnëtime që po flasim nuk do të kenojnë peshtë madhe, do me dhe në këtë po thoni. Praktikisht, në të tërën. Praktikisht po. Por me gjitha të nuk duhet arrojnë përsëri që strukturat që meren me menaxhimin e borxhit publik janë të përgatitura dhe duhet të kenë strategji për administrimin e çdo situate. Faktikisht bërja prognozave në tilla kushte ku situata ose shkaku që ne kemi këtë situatë pra përballja Rusia-Ukraina se po vazhdon ende dhe të bëjmë parashikime që kur do mundet të shkojë det një stabilizimi të tregjeve dhe më pas të rikthehemi asaj politikës për rritje dhe për zhvillim. Duhet e vështirë. Ne urojmë që kjo gjë të ndodhë. Kam përshtypjen që Banka e Shqipërisë parashikon që lufta të mbarojë normalisht në këtë 6 muajon në cilin kemi hyrë. Banka e Shqipërisë është një institucion tjetër, duhet punojmë me skenar. Pra, ka minimalisht 3 skenar. Pra, skenari më optimist është ky që situata mbyllet brenda këtyre 6 muajve, por duhet gjikohet dhe duhet merre masat për skenarët më pesimistë. Po besoj banka i ka planet për skenarin B dhe për variantin C, që do të ishin më pak optimist se ky që kemi dhe varianti më i keq i mundshëm që lufta të zgjasë më gjatë. Ndryshe nëse nuk do merren masat që tani dhe të jemi përgatitur për skenarin më të keq, mundësia që të ngelim të dorëzuar përpara një situate të vështirë ekonomike ekziston. Ekziston. I keni planet? Zoti Themeli, ka Banka e Shqipërisë planet edhe në qoftë se lufta vazhdon për tej këtij 6 mujori apo për tej majit? Patjetër, Jonida, patjetër që ne kur marrim vendime të politikës monetare, bazohemi në skenarin që ka probabilitet më të lartë. Pra, ai që quhet skenar bazë është një skenar që është më i mundshëm, më i ngjashëm, më i pritshëm, më i arsyeshëm. Por në mënyrë të natyrshme, disa supozime mund të mos rezultojnë sakta dhe ne të ngjitemi në një realitet më të keq se ai që ne prisnim. Absolutisht, ne i kemi vlerësuar këto skenar dhe kemi plane reagimi ndaj tyre. Në pritjet edhe të zhvillimeve. Kam dhe një pyetje tjetër, që sigurisht është më shumë një pyetje në krahun e konsumatorit, prandaj do të doja që ta bërim edhe shpjegimin pak të thjeshtë. Rritja e normës bazë të interesit, edhe niveli i inflacionit në 5-6% për cilin po flasim, duke marrë parasysh gjithë detajet që shpjeguam pse mbritëm këtu, do të bëjë edhe rritjen e çmimit të karburanteve, do të ndikojë te çmimi i akcizës, besoj edhe më pas do të rrisë edhe çmimi i karburanteve. Edhe a do të jetë kjo një gjë e përkohshme?
Që do të kthehet përsëri në nivel normal apo absolutisht që kjo rritje çmimesh, pra kryesisht që lindi me lëndën e parë, pra karburantët, hidrokarburët, më pas me derivativët, drithrat e kështu me radhë, që më pas reflektojnë në të gjithë produktet e shportës dhe më gjerë, jep efektet e saj. Pra normalisht dhe për sa kohë do që ndroj kjo, e shpjegojnë dhe pak më sipër që jo, rit, trendet... Do me thënë, trendet... rritja e normës bazë të interesit, zoti Themeli, do të arrisim më tej çmimin e naftës? Mund të japë efektin jo, gjithë. Nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje fare? Efektet janë minore. A, efektet janë minore, thotë zoti Tola, ju thoni nuk ka lidhje fare. Kryesisht synimi është që... Nuk ka asnjë efekt. Synimi, ose arsye pse bëhet gjithë kjo, ose pse ky instrument përdoren në të rast, e sjaruam që bëhet për të frenuar, ose për të reduktuar në nivel optimale konsumin dhe investime, dhe normalisht për të shuar drejt një inkurajimi të kursimeve që të shonte më pas në një nivel afat mesëm ose afat gjatë në stabilizimin e çmimeve në tregje drejt targetit që Banka Qendrore ka. Po mirë, po fakti që nafta indeksohet ose akciza indeksohet nuk do të ketë ndonjë ndikim. Por të janë ndikime minore, cilat më shumë të fshihen në nivel afat mesëm dhe afat gjatë, për nëse kjo situatë do zgjasi relativisht. Do flasim për një skenar tjetër më pas që nuk e ka bërë ende publik Banka e Shqipërisë se s'ka çfarë ta bëjë. Në këtë moment këto janë ato efektet kryesore që ndihen në tregje, si në tregjet e lëndëve të para, po edhe në tregjet e të mirave dhe shërbimeve të përditshme, pra të utilities. Zoti Themeli, do të mështoni diçka tjetër në lidhje me pyetjen për çmimin e naftës ose indeksimin që pson ajo tek akciza, si mund të ndikojë çmimi që indeksohet çdo vit me rritjen e normës bazë të interesit dhe në fund ndonjë këshill për qytetarët, përveç se për ekonomistët? Jo, Nida, çmimi i naftës nuk ka lidhje praktikisht me nivelin e normës bazë të interesit apo politikën monetare të Bankës Shqipërisë. Është një çmim që në masën ndërmuese përcaktohet në tregjet ndërkombëtare nga konjunkturat gjeopolitike apo kërkesa dhe oferta për naftë. Pra ne nuk kemi lidhje me çmimin e naftës apo për një sër produktesh që janë të standardizuara dhe që njihen si produkte bazë. E kuptoj, po çmim tek llogaritja e çmimit të naftës përveç çmimit të bursës ose me cilin e gjejmë sot tregjen ndërkombëtare, pjesa më e madhe e këtij çmimi është pjesa e taksave dhe e detyrimeve që kemi ndaj shtetit shqiptar. Në këtë hapësirë, në këtë pjesë të segmentit të çmimeve të pyeta nëse do të ndikojë rritja e normës interesit. Jo, nuk ndikon. Ato janë, kjo është një pyetje që mund t'ja adresoni Ministrisë Financave ose Qeverisë, është jashtë sferës të aktivitetit të Bankës Qendrore. E kuptoj. Po, nuk do të ketë lidhje me çmimin e natës. E kuptoj. Lidhur me mesazhin që do t'i jepja, do doja t'i jepja dëgjuesve të emisionit, është që kjo goditje është serioze, inflacioni do të vazhdoj tjetë relativisht i lartë dhe mbi objektivin tonë, por ne do të marrim gjithë masat që ai të kthehet sa më shpejt që të jetë mundur me një kosto ekonomike sa më të ulët në target, në nivelin 3%, që do të thotë që edhe ato duhet të shuajnë pasiguritë të tyre dhe të vazhdojnë sjellje normale, kuptohet brenda këtij realitetit të ri. Por çdo hezitim në kryer e konsumi apo investimesh do të rezultojë kundërproduktiv në kuptimin familjar apo individual të bizneseve dhe i dëmshëm edhe në kuptimin makroekonomik. E kuptoj, megjithatë duat mbetem tek njëra nga pjesët e fjalisë që më dhat, që më that tek këshillat për publikun. Ju that që do të vazhdoj goditja, edhe inflacioni do të vazhdoj të rritë ndoshta edhe përtej çfarë keni parashikuar. Domethënë nëse themi 5 deri në 6%, cili është maksimumi që mund të arrijë inflacioni 2022-shin? Jonida, në bazë të informacionit aktual, projekcioneve që marrim nga tregjet ndërkombëtare të naftës, të commodities, të ushqimeve, ne jemi relativisht të bindur që inflacioni do të qëndrojë në këtë band, 5 deri në 6%. Mos harojmë që aktualisht jemi pra nivelit 4%. 3.9. Domethënë aktualisht jemi 3.9 deri në 4 dhe mund të shkojmë maksimumi deri në 6 me parashikimet e mundshme që ne mund të bëjmë në këtë situatë. Me informacionin që disponojmë. Është qartë. Pastaj, në rast se të themi perëndimi zgjedh të përdor opsionin më ekstrem, që është ndërprerja e importit të naftës nga Rusia, atëherë do të jemi në një realitet të ri në tregje energjetike që do të kenë rritje më të shpejta çmimesh, në çmime më të forta nafte dhe nuk mund të përjashtohet edhe fakti që inflacioni këtu në Shqipëri të jetë përtej nivelit 6%. E kuptova. Por megjithatë,
E kuptova, do me thënë, me gjitha të mirë është që njerëzit t'ju themi të mos shqetësohen, po t'jenë të kujdesshëm. Po të flasim për inflacionin, për rritjet e çmimeve, që dhe qytetarët t'ua shpjegojmë qartësisht, duhet themi që ne kemi relativisht pak në dorë, sepse kryesisht inflacioni tek ne është inflacioni importuar. Duke qenë se ekonomia jon ka një bilanc tregtar negativ, pra kemi një dominim të importeve në raport me eksportet, pra në momentin që ne importojmë produkte kryesisht nga eurozona apo dhe nga vende tjera, normalisht do importojmë me inflacionin të inkluduar ose të përfshirë. Për këtë arsye në këtë moment ne kemi pak të bëjmë inflacion. Po të flasim vetëm për produktet agroushqimore, ne mesatarisht çdo vit importojmë mbi 800 milion euro produkte të tilla. Produkte që si për shembull fruta zavadë që ne mund t'i prodhojmë shumë mirë. Pra, e gjithë kjo struktura jon ekonomike na bën që këto 800 milion euro që ne importonim vjet, në këtë vit mund shkojnë edhe 1 miliard mbi 1 miliard euro. Dhe po të përfshijmë edhe temi të zgjatjen e këtyre sankcioneve apo pse jo edhe thellimin e tyre dhe përshkallëzimin e tyre, si ndërprerja Nord Stream 2-shit apo e furnizimeve me karburant apo edhe mozjeta e burimeve furnizimi kryesisht për te oqeanit, për lëndë para, kryesisht drithra e kështu me radhë, për sezonin e dytë, pra për gjashtë mujorin e dytë, mund çoj atë prishmëri që ka sot edhe Bashkimi Evropian, ku sot ne kemi në SBA mbi 7.1% në janar dhe shkurt nominë inflacionin, në bëje mbi 6%, që të shkoj edhe mbi 10%, pra të kemi edhe një rritje inflacionit, edhe për ne. Inflacionit dy shifror, unë mendoj që dhjetë një gjë e pritshme. Relativisht me goxha gjasa e pritshme. E pritshme. Uroj që jo, por mendoj që ky vit mund të mbyllet me inflacion real dy shifro. Zoti Themeli, unë të falenderoj për prezencën, do të vazhdoj edhe shumë pak me zotin Tola që kam në studio, por gjithsesi ju jeni lirë, faleminderit për gjitha shpjegimet. Faleminderit Jonida. Çfarë do t'ju thojë qytetarëve? Të shqetësohen, të mos shqetësohen, të kursejnë para, të fillojnë të reduktojnë shpenzimet, cilat janë gjërat që mirë do të ishte të fillonin të reduktonin nga të gjithë lista e shpenzimeve që ata kanë? Qytetarët në radhë parë nuk duhet të panikosin. Pra, edhe problemi më i madh në këtë situata krizash është efekti psikologjik i tyre. Pra, efekti psikologjik, depresioni psikologjik, sidomos edhe ato daljet e shpeshta që bëhen mediatike që jemi përballë një lufte tretë botërore nga ana e qeveritarëve ndryshëm apo përfaqësuesve ndryshëm politik, bën që personi tek qytetarët rritet më tej dhe ajo efekti krizës të ndihet akoma dhe më shpejt dhe më. Po pse nuk domethënë nuk bën mirë tek qytetarët që duke menduar që jemi në krizë, është situatë vështirë, jemi në luftë, mund vi lufta tretë botërore, ata të fillojnë edhe të jenë pak më të kujdesshëm. Nuk i bën mirë qytetarëve sepse reagimi i tyre i parë është që të sigurojnë rezerva. Pra ne pam disa ditë që qytetarët shkojnë në pikat e shumicës dhe ngrinin test me miell dhe koli me sheqer, që është një situatë absurde. Se nuk është se lufta ishte në Shqipëri, dakord, ne jemi në Europë. Apo kishim ndonjë informacion të sigurt që s'do kishte. Por këto janë gjëra që normalisht nuk i bëjnë mirë, nuk i bëjnë mirë tregut. Ajo që qytetarët duhet të fillojnë të bëjnë është që së pari të fillojnë të shkurtojnë ato shpenzime jo të domosdoshme, pra apo investimet mund të shtynë edhe pak në kohë, sepse do i kushtojnë më shumë. Pra të mendojnë që të dispozojnë këto investime dhe shpenzimet e larta në një moment të dytë kohor, besoj edhe duke shpresuar brenda se jo të kemi një vit thua pa mujorit parë të 2023-shit. Normalisht nuk duhet prekë konsumin, sepse prekja e konsumit përveç se ndikimet tek ta individualisht, por do ketë një ndikim në të gjithë zinxhirin e qarkullimit ekonomik, se do sjellë efekt në biznes, se do sjellë efekt në të ardhurat publike që grumbullohen dhe kështu me radhë. Dhe nga ana tjetër duhet të jenë qytetarët duhet të jenë në kërkim të transparencës. Pra, ajo që duhet qytetarët fillojnë të informohen drejt. Informohen drejt dhe kërkojnë që masat dhe vendimarrja të bëhet në mënyrë transparente dhe jo për efekt populist, për efekt politik. As të mos shtohet presioni, do me thënë, apo të egzagjerojt situata, po as të mos fshihet nëse ajo... Të dyja këto, po përsi se janë kajet ndryshme të një ekstremi... Nuk i bëjnë mirë, as qytetarëve, as ekonomisë. Efektin makro e kanë të një. Dhe si do mos situata kriza është të kjo e sotme, sepse normalisht kur jemi në situata qetësia apo stagnacioni, normalisht edhe mundësia që ekonomia të amortizoj këto efekte është më e kollaj. Ndërsa në të situatë deri diku jo të destabilizuar ekonomike, mundësia ose efektet e këtyre goditjeve kryesisht me natyrë psikologjike dhe vendimarrjeve intuitive mund sjellin efekte që mund prishin
atë raportin, raportin e vështirë të arritur. Në paçkur. Unë të falenderoj shumë për shpjegimet, ashtu si falenderova edhe zotin Themeli. Kemi përfunduar të paktën sot në diskutimin e pjesës së situatës ekonomike, meqë ka qenë një lajm i ditës rritja e enormës bazë të interesit nga Banka e Shqipërisë. Mbase në ditët në vazhdim ne do të vazhdojmë të diskutojmë këndvështrime të ndryshme që mund të ketë në lidhje me situatën ekonomike apo edhe me ndikimin që do të ketë vendimarrja sot me Bankën së Shqipërisë. Tani do shkojmë në publicitet dhe më pas do të kthehemi në argumentat që kanë të bëjnë me luftën e cila duket se është një nga faktorët kryesorë edhe të kësaj krize për cilën ne po flasim sot. Sot bëhet një muaj në fakt që nga nisja e luftës apo e agresionit rus në Ukrainë, pas pak unë do të lidhem me disa mjek shqiptar të cilët janë të përfshirë në luftën e Ukrainës, gjithmonë nën bluzën e bardhë. Pambarësisht ata janë mjek shqiptar që jetojnë në Europë, janë gjetur duke ndihmuar Ukrainën edhe situatën në luftë, kryesisht popullatën. Kthehemi për pak.